E martë aksidentes në qytetin e Pogradecit, ku brënda pak orë është regjistruar dy të tillë. Pas aksidentit në Qafë Ploç, rreth orës 15:50, një tjetër aksident i frikshëm është shënuar në aksin rrugor Lim Pogradec, në afërsi të fshatit Pojskë. Në të janë përfshirë një mjet i vogël dhe një fugon për transportin e udhëtarëve të linjës Korçë-Tiranë. Si pasojë e tij, ka marrë dëmtime të lehta dy fëmijë, të cilët u transportuan për kontroll në spitalin e Pogradecit, jashtë rrezikut për jetën. Mendohet se shkak i aksidentit është bërë lagështia dhe shpejtësia e lartë në rrugë. Ndërkohë grupi i timorit mbërritur në vendngjarje pritet të zbardhë shkaqet e aksidentit. Aksi rrugor Lim Pogradec është një njollë e zezë aksidenteve në juglindje, ku sidomos në ditë të lagështa këto ngjarje janë më të shpeshta. Edhe pse policia rrugore kryen patrulla të shumta në këtë aks, përsëri numri i ngjarjeve rrugore mbetet i lartë. Në jo pak raste është aluduar që në këtë rrugë hidhet vaj nga kompanitë e karotrecave, por përsëri nuk ka një hetim mbi këto pretendime, ndërsa në aksidentin e mëparshëm shkaqet kryesore kanë qenë parregullësitë dhe gabimet e drejtuesve të mjeteve.